Biznesmeni Gazmend Haxhia është ndaluar nga policia në aeroportin e Rinasit ndërsa po kthehej nga Gjermania. Ndaj Haxhis, GKKO ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në shtëpi pasi akuzohet për abuzimin me fondet e SASPAK. Të Bashkimit Evropian konkretisht. Abuzimi me këto fonde çoi në prangë nga kujtoi ish-ministrin e shëndetësisë dhe ish-drejtuesin e kësaj agjencie Ilir Beqaj. Biznesmeni Haxhia mori dy herë paratë për të organizuar të njëjtën konferencë, një herë nga Ministria e Turizmit dhe një herë nga SASPAK. Sipas dosjes në SPAK, biznesmeni drejtoi vetë konferencën e ardhmja e turizmit të qëndrueshëm mjedisor në Shqipëri, e realizuar më 3 maj të vitit të shkuar, ndërsa nga SASPAK mori shumën prej 125.000 eurosh, nga Ministria e Turizmit mori shumën prej 385.000 eurosh për të njëjtin event të quajtur Festa, duke u kontraktuar në të dyja rastet e njëjta shoqëri tregtare e quajtur Landwear International SHPK me ortak dhe administrator person nën hetim Gazmend Haxhia. GKKO ka dhënë masën arrest me burg për Ilir Beqan dhe Ermal Kurtalaj, ndërsa është saktuar masa e sigurisë arrest në shtëpi për biznesmenin Haxhia dhe menaxherin e futbollistëve Elton Marini.